A najt me kry në ruj, nëse më nësh me bo, atër e teki me fitu një qafot. Pe provojmë. Apo më nima veç pak, moje veç pak qëto? Ajde veç pak, ajde. 5 minut. Opa, pesim qëto. A moje në me mojtë me shtikë? Opo, qëto, ja, qëto ty të bjanë, ta më në kështo, perfekt bjanë. Veç të nëzirim një ere telefonin. Që me lëshu orën me ta bo sakë ta mën edhe me këshyra po mund është me najt 75 sekunda dhe me thonë pak ma shumë se një minut. Pe provoj. Ka ro në erë me najt në rujt? Ka ro po, katë shumë nështa. Katë shumë jo, a? Nëse përmbush lojën, atër e ti. Për gru dhët, më mënë. Për gru dhët, a? Shko. A ta mërmenja që është të këshyrë gruja live, shtash? Besoj që po. Ashtë në klanë Kosova. Dijet. Shoko jam, prejtë shpak, të lëshoj morën qëto. Halin të artë rëkitje për shokon tem. Të lëshoj morën qëto, stop watch. Do me thonë, unë e lëshaj. Kur ti je gati, do shme shti kryt derit me prek aty. Do thot që mos me mujt me e nëzirë kryt prej ujet. A bëm veç pak mu shty, shtyno veç pak për mas, Shoku jonë, po bo t'je se lojës për me fitu një qafore. Për detyre kom 75 sekunda me qëndru pa frym nër uj. Kështu që, 1, 2, 3. Ajde duar të rukitje. Ajde, ma gjoll. I ka 19 sekunda. Ta shuaj. Stop. Ta shuaj shumë regruja. E rëndësishme është që ke marrë pjesë. Për që ke marrë pjesë në emision, unë duhet me ta dhonë një dhuratë. Veç pak. Kështu? Qafore, moj qafore. A përshet për një qafore. Nashtë e a vlen me provu. Këtu e ki një pin të gjurim demës, që edhe një për edhe djallit. Mas e ki djallin me veti. Edhe qka tjetër moj me dhonë kështu, ose me ta japë si shpërblim. Është emri emisionit edhe gjurim dhe mas t'i kjerë, cilë t'mon është me i përdore edhe me i njitë në përvenën. Falimderit. Falimderit shumë që... Palom. Ne palom nuk kam qëto për momentin.